Sot kam kënaqësin që në atë pazar në skenën tonë të kemi një mik. Një mik, një artist, një kantautor, i cili tashmë ka vullosur në emrin e vet, edhe pse vjen nga një familje artistësh, të artist të mëdhenj. Sot kam kënaqësin të sjell në atë pazar Piro Çako. Shpreh kënaqësin time edhe të stafit, njëkohësisht po dhe publiku të Albazar, që sot jeni mysafiri jonë. Që të themi direkt tek një interviste e shkurtër që ne e bëjmë gjithmonë me tëftuarin special tonin, sa e vështirë është Piro Çako, duke ditur që në rrugën tuaj artistike keni qarë me mbijemin Çako, se është i madhi Gaqo Çako dhe po e madhi Aliga Çako. Një mal i madh për të mundur. Pyetje e vështirë, se kam menduar një herë, më thënë drejtë. Po, do mos u përgjigj fare. Jo, do përgjigjem, sepse mendoj që sado që të përpiqesh të mundësh malin, gjithmonë kodra mbetet kodër. Në përgjithësi, është kjo që shqiptarët që largohen jashtë Shqipërisë dhe kryesisht në vendet perëndimore, sjellin një kulturë tjetër. Dhe ne prandaj kemi thënë që me na infrashin ja ku të huo dritë që lind nga Perëndon, ata anë ke ndriçuar po ne pse na haron. Ke ardhur kantautor, po ushtron profesionin fuqishëm, ha, i tonifikuar tashmë, por pyetja ime është pse vazhdon sot në Shqipëri? Piro, si e shikon ti si artist, si muzikant, si këngëtar, dominon kultura në thonjza alabake e mënyrës së të kënduarit. Më duket sikur jemi vulgar. Për ballë kësaj beteje. Unë mendoj që nuk jam shumë dakord me këtë pyetje. Jo në për festivale, unë them ato që dominojnë, mbushin kryesisht mbrëmjet e të prentëve të shtunave. Mase mos e është dakord është e drejta jote, po kjo është shia ime. Problemi është që tek ne është... Të kalali shpirt, të kalali gjanë. Po s'ka... Ajo ka pjesën e vetë suksesit, u mendoj që mungon kjo ana tjetër, do thoja. Pra ana intelektuale është shumë e dobët dhe nuk i vjet në oponent, si thoshën, anës tjetër që të dy krahat të kenë suksesin e vet dhe të gjithë artistat të ndihen të nderuar. Kështu që kryesisht do të jenë komerciale atëherë. Kështu që jo, absolutisht, u mendoj që duhet të ketë shumë më shumë nga krau që ka këngë intelektuale, këngë të zgjuara, këngë koherente, duke pas dhe një krah të tillë, atëre bën, domethënë të dy krahat kanë suksesin e tyre dhe nuk ndihet si më thon ky boshllik. Kështu që e the Piro, e the, po kujt ja the? Të kalali do vazhdoj akoma. Piro, kur ishim bashkë një grup artistësh në Turqi, më ke thënë diçka interesante që unë se kam shfrytzuar deri tani. Edhe jo më kot prita. Më the, Agron, ke vure kur zbresim nga avioni dhe shkojmë për të pritur valigje. Është e çuditshme, do më thënë, kjo është e thënë nga Piro, po do më shionë dhe kush është ajo pjesë që ka bërë përshtypje? Pse të ka bërë përshtypje? Po, gjithë janë kështu të fiksum ke valigje, edhe kështu, e shovin dhe vuk, ja doli, sa e shovin valigjen që të sovin, mirë, përse kështu doli valigjen. Ato vinë kështu për dalë dhe asinit më mërë dhe ke kështu. Se ti valigja. Po mirë, Piro, të bëj një pyetje shumë sinqertë. Të pëlqen ti jesh qytetar apo mafioz? Ti e ke fjalën bratëlojë në fashë. Në një lojë që na e organizonte Ardi Gjevrea, ishte betejë midis qytetarëve edhe mafiozëve. Gjithmonë fitonin mafiozët, por për fatin e keq kur ndashin letrat, Piros më të binte që ti ishte mafioz. Edhe i shijonte. Po, në një rast tjetër do ta konsumoj kur të kem arditin në Albazar. Po gjithmonë bia viktim nga populli, në kapin. Me mua më pëlqen të isha gjithmonë polici. Po. Ja fusa dhe mafios, në fund haja dhe unë. Kemë ndimin që njerëzit në Shqipëri më tepër ecin kuturu. Po shiko, edhe të ecësh kuturu duke pasur mendje nuk është keq. Skena për ju, Piro Çako.
Iar ambrëmja ti sje më ku ke shkuar unë se di ne o prisha për ishqë edhe gjatë do mbaj mëri do harohen telefonat në përpelgje syt do na thahen si prelud do pje nga qjeli një dëbor kristale bar dhe kështu gjerë sa një ditë të na thot Për emra, una i dhe ti, ajo Binera ndarja, si një dëbo Bulloj gjithë shka, puthje dhe fjale Dhe vitet shkuan dal nga dal Ura të ndotën, lumejn të than Por qaraman, jo s'do të bëhemi Se në thyë, ëndra ty dhe mua Do një ditë në përbot, sytë tam kur të takohen Că nu rei tie brânda Dhe kështu tu Cer sa një dită Të na thot Jeta ne haro Do të mbesim anonim Do të jemi ne për emra Una i dhe ti ajo
si rrugve kot mori fund Ky fati u të ru Të shtë kam tani Dhe në shi pia po më shkund Se në dashuri kur të them Jo të jastel dhe qlet Të desh që kot të një bohem Unë jeti pasos jam vërtet Por në ndër e shove të mbret Në përpa beton me miq të argjoj Unë nëmë si one Ti po fleta një gjokon të ime Shiu si det mi mua sprazet As rufet më vrasin dot Se ka një sot Unë jeti pasos jam vërtet Por në ndër e shove të mbret Në përpa beton me miq të argjoj Unë nëmë si one Ti po fleta një gjokon të ime Shiu si det Bi mua sprazet As rufet s'më vrasin dot Se ka një zot As rufet s'më vrasin dot Se ka një zot Falemderit, falemderit Kilo takoshi, falemderit